Në zonën veriore të Shqipërisë, pjesa më e madhe e fermerëve vazhdojnë që të mos kenë certifikatën e pronësisë mbi tokën për shkak të refuzimit të ligjit 7501 dhe kthimit të tyre në pronat e periudhës para kolektivizimit komunist. Kjo ka bërë që fermerët të mos përfitojnë nga subvencionet shtetërore dhe të organizmave ndërkombëtare për bujqësinë. Prefekti i qarkut të Shkodrës, Paulini Radovani, thotë se situata është serioze dhe se po kërkohet zgjidhje për pajisjen e fermerëve me certifikatën e pronësisë së tokës. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Pëllum Suloj, njofton. Kur kanë kaluar 25 vite nga miratimi i ligjit 7501 mbi ndarjen e tokës bujqësore, pjesa më e madhe e fermerëve në zonën malore në veri të Shqipërisë nuk janë pajisur me certifikatën e pronësisë, kjo për shkak të refuzimit që ato i kanë bërë këtij ligji, duke u kthyer në pjesën më të madhe në ish pronat e tyre të para periudhës së kolektivizimit komunist. Sipas specialistëve, kjo ka shmangur konfliktet, po ndërkohë ka penguar zhvillimin e zonave malore dhe të ekonomisë familjare. Sipas drejtorit të bujqësisë për qarkun e Shkodrës, rreth 90% e fermerëve në Shkodër, Pugë dhe Malci të Madhe nuk janë pajisur me certifikatën e pronësisë. Në total, numri i fermerëve që janë me certifikatë pronësie është shumë i papërfillshëm. Pra pjesa mbi 90% janë pa certifikata pronësie në fermerët e qarkut Shkodrës. Është një problem shumë shqetësues, ndër problemet më serioze që ka sot bujqësia, pasi pa pajisjen e fermerëve me certifikata pronësie, nuk janë të aksesueshme subvencionet që jep qoftë Ministria Bujqësisë nëpërmes qeverisë, qoftë fondet që jep Bashkimi Evropian, që ne edhe sot kemi aktual projektin Saret, që mundëson subvencione përfitime në shumë drejtime që janë potencialin në qarkun ton. Prefekti i qarkut të Shkodrës, Paulin Radovani, thot se prej më shumë se 20 vitesh janë përgatitur akte të marrjes në pronësi të tokës bujqësore, por banorët kanë refuzuar të firmosin, gjë që ka krijuar probleme të mëdha për zhvillimin e zonës. Ana tjetër është ana ekonomiko-financiare. Në thomë të zhvillon të zona, dhe që nërështë të shi krijuam bashkitë mëlaja dhe realizuam një reformë të rëndësishme, atë territoriale, fuqiuj dhe administrative, kuptohet. Pra, këta zonë, për mu, fuat e eficiencë, si mund t'i fusim në kuraj, nuk ka dokument prëndësie të tokët, nuk ka dokument prëndësie të rullit, nuk ka dokument prëndësie të shpijat. Aj, asë mund që të blenë tokën, nuk mund t'a fusim qërkullim ekonomik, asë mund të marrin një lejë nërtimit për me bëhat i qka për shpi, asë nuk mund të marrin një përfitim për i Ministrisë Pojqësisë si fermerë se i shka dokumenta gogja. Na kina privu këtë njëri për i tëna punëve. Prefekti Radovani e quan të pakuptim mos dhënjën e certifikatave të pronësisë për fermerët që kanë marrë tokat e tyre, ndërkohë që siç thot ai, po vazhdon legalizimi i ndërtimeve pa leje në tokat e të tjerëve. Kjo situatë ka shtyrë atë të komunikojë me drejtuesit më të lartë të qeverisë dhe kuvendit, duke propozuar zgjidhje konkrete. Këtu nuk fus aty ku kanë konflikte, këtu nuk flas aty ku kanë pushtuar tokë, aku nuk flas ku njerëzit den babaden kanë kanë pronat e tyre. Këtë ti legalizojmë. Cila mundësia me ilegalizu këta njës, pa ke ju probleme me ata që kanë përfitu për 7501-shit. Këshillat bashkjakët për shteteve vendore kanë mundësi me një vendim me bëa listën e përdorimit tokës bazu të dhënat e kadastrës kur këta kanë hinë kooperativ që ekziston. E mi këtë basë një gjykat t'ja njif të drejtën e këtyne, këtë dokument vlenë që janë edhe ishpronarë si të thush, edhe që nuk kanë pas në i cenim për këtë punë. Edhe të jep të drejta për mi e registru. Si pas drejtorit të bujqësisë për qarkun e Shkodrës, për shkak të mungesës së certifikatës së pronësisë mbi tokën, si vjet kanë plotësuar kushtet për të përfituar subvencione nga shteti dhe organizmat ndërkombëtare, vetëm 113 fermerë, ndërkohë që 2 vite më parë, kur nuk kërkoi certifikata e pronësisë, kërkesa ishte për 2600 fermerë në shkallë qarku. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllum Sulo.